Në Tiranë, shoqatat e biznesit kërkuan lehtësira në taksa dhe tatime për të punuar në një klimë më të përshtatshme ekonomike. Ato krijuan të gjitha së bashku në Tiranë një forum ekonomik për të dialoguar me qeverinë mbi çështjet ekonomike dhe projektin e ri. Korrespondenti ynë Liliana Golli njofton nga Tirana. Qarqet e biznesit i kërkuan sot autoriteteve për mirësimin e klimës së biznesit, duke miratuar lehtësira të ndryshme tatimore dhe procedura që ata i propozuan gjatë një takimi. Bashkimi i dhomave të industrisë dhe tregtisë shqiptare, dhomat e huaja të biznesit, shoqata të ndryshme të biznesit dhe organizata Business Albania krijuan sot një forum ekonomik mes tyre, në hapin e të cilit kërkuan ndryshimin e 12 procedurave tatimore, të cilat i pengojnë për të patur një prodhim më të madh. Përfaqësuesit e organizatave të biznesit pohuan se propozimet e sotme ngrenë në nivelin e duhur partneritetin e administratës me firmat private. Ne kërkojmë qeverisë fort që të krijohet një grup teknik i analizës së propozimeve, pra mos ngjelen thjesht sugjerimet e dërguar nga ana jonë, por ne kërkojmë që të ulemi në tryezën e bisedimeve në mënyrë që këto propozime, sugjerime të bëra nga sipërmarrja private hera e parë, pra risia është që sipërmarrja private është e unifikuar në kërkesa. Ti kalojnë me shumë kujdes dhe pse jo të përfshihen 100% sepse nuk kemi kërkuar asgjë të tepërt. Propozimet e biznesit u ngritën mbi projektin e qeverisë për procedurat e reja tatimore dhe doganore. Projekti lejon ankimimin e gjobave, zgjidh vështirësitë me rimbursimet, por bizneset kanë edhe kërkesa të tjera për të çliruar veprimtarinë tregtare në vend. Kërkojmë të riformatohet bordi i apelimit, i cili do të ketë pjesëmarrje me rreth 50% të anëtarëve të propozuar nga sipërmarrja private. Kërkojmë që të ndryshoj afati i kontrolit tatimor dhe njoftimi para prak për rikontrol. Së gjashti, kërkojmë që pagesa e detyrimit tatimor në rast apelimi të shtyhet deri në përfundim të apelimit dhe marrjes së vendimit të formës prerë. Qarqet e biznesit kërkuan uljen e gjobave për mosdeklarim në kohë të tatim fitimit, detyrimet e prapambetura të paguhen me këste. Autoritetet duhet pyesin forumet e biznesit paraprakisht për çdo vendim qeverie mbi fusha tregtare prodhuese, si dhe uljen e gjobave për biznesin e vogël. Sipërmarrja private po unifikon qëndrimin e saj, sepse e pa tashmë që të ndarë dhe të shkëputur nuk realizohet asgjë. Sepse nuk mund funksionojë të qojmë 50 propozime për paketën e procedurave tatimore, ndërkohë që ne dërgojmë një propozim të konsultuar, pa kemi një sipërmarrje të strukturuar mirë, e cila është e gatshme dhe aftë të përballojë çdo lloj analize teknike, shkencore, biznesi apo dhe të partneritetit. Autoritetet tatimore po zhvillojnë për një viti një fushat kundër informalitetit në bizneset e mëdha dhe të vogla, duke kërkuar saktësimin e dokumentacionit, përdorimin e kasave fiskale dhe kuponave tatimore, si dhe deklarimin e punëtorëve të siguruar. Pas një viti tensioni i kontrolleve të fillimit, ja la gradualisht vendin një përmirësimi relativ të gjendjes me tatimet dhe sigurimet shoqërore. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.